Nderuar shikues, po njohim me pasqyrën e shtypit për ditën e sotme, e njëte 16 mars 2017. Do të nisim me gazetën Panorama dhe kryetitullin e saj. Tabelat e plota, mjekët, zbardhet rritja pagave për çdo kategori. Qeveria miraton shtesën e pagave për 1850 mjek dhe infermier, sa bëhet rroga mujore edhe për të tjerët punojës të administratës, shkrim në faqen 7. Irma Libohova e akuzon se nuk i pagoi paratë e koncertit. Kasapi më kërcënoi për 100 euro. Këngëtari e njohur denoncon organizatorin e koncerteve në Greqi. Fleti akuzuari, i pagova 1200 euro, shkrim në faqen 21. Opinion, nga Samir Epishti, shprehja armiki popullit si histori dhe paralajmërim, shkrim në faqen 17. Nga Kiçë Blushi, nga fitorja në fitore, ose nga bojkoti në blokim, në faqen 16. Opinion nga Gjergj Meta, 4 vjet në timonin e kishës katolike. Flet drejtoresha, biblioteka kombëtare në Flak, dëmtohet arkivi i librave pas 1990, në faqet 18 dhe 19. Ambasadori Shopa, kemi punuar ngusht me Gjafajn. Lurë zonë Tahirin, duhen energji të reja për luftën ndaj krimit, shkrim në faqen 3. Letër sekretarit të shtetit, Tillerson, 6 antar të Shopa, Rama me Soros po merë drejtsin, shkrim në faqen 5. Ike e prengës, LSI merë Parti Socialiste një mandat në Lezhë, shkrim në faqen 6. Kalendari, del formulari A1, si të caktoni provimet e maturës, shkrim në faqen 8. Do të ecim me gazetën Shekulli. Ndryshojnë taksat për 61 bashkit. Vendimi, pushteti vendor, do të ketë të drejtë të vendosë dhe taksë të përkohshme. 7 tarifat që vendosen, zonat ku ka rritje dhe sa do të paguajnë banorët për lejet e ndërtimit.
Qeveria miraton faturat që do të vendosen për hapësirat publike dhe forma e re e grumbullimit dhe menaxhimit, shkrim në faqen 15. Nëntë vite nga tragedia, kërcënon Gërdeci, ja kë do dërgojnë në Veting, familjarët, njohim jo vetëm vrasësit, por edhe gënjështarët e lekatarët, reagon se Mirë Tahiri, ndjes publike për ato që nuk është bërë, shkrim në faqet 4 dhe 5. Në Sarajevë, kryeministrat Vučić debat me Mustafën në pranitë të Ramës, shkrim në faqen 2. Rriten pagat për policët e burgjeve, dyfishohet për mjekët heroje. Tabela e plot për 3200 punojës të burgjeve, ndryshime dhe për forcat e rendit, shkrim në faqen 14. Letra e 6 senatorve. Sekretari Amerikan i shtetit të hetoj fondet e Soros në Shqipëri. Shkrim në faqen 11. Vrasja në Belgjik, gjyqi Mark Frokut, shpallet i pafajshëm Marinaj. Gjykata merë vendimin bi akuzat për ekzekutimin e Aleksandur Kurtit në Belgjik 8 vite më parë. Kristian Marinaj deli lirë në faqet 12 dhe 13. Reforma në drejtësi, Partia Socialiste kundër kompetencave të ministrit Petrit Vasili. Debatet në Komisionin e Ligjeve, mos vaktheni në institucionin në kuti postare. Fatmir Gjafaj replikon me Silva Cakën, shkrim në faqen 7. Digjen librat, zjarin në bibliotekën kombëtare, kronik e paralajmëruar në faqet 16 dhe 17. Eci me Gazetën Shqiptare. Mjekët heroje dhe urgjencat, paga e re për çdo kategori. Zbardhen tabelat për shpërblimet e infermierëve dhe shpërblimin e homodinamikës. Përcaktohen shtesat edhe për policët, gardianët dhe renean, rritje 15.000 lekë në muaj edhe për punojësit e policisë pa uniform. Përfitojnë edhe Kryeministria, Presidenca dhe Kuvendi, në faqet 16 deri në faqet 19. Sadik Premtja, pse u arratisa nga Shqipëria? Kujtimet e bashkë themeluesi të partisë komuniste, letra për Titon. Bisedimet e mija me krerot komunist italian për Enver Hoxhën, shkrim në faqen 10.
Bashkëpunimi. Darka në Sarajevë, Vučić dhe Mustafa Sher në sy të Ramës. Shkrim në faqen 5. Emërimi i ministrit. Ambasadori Lupër Xhafajn, lufta ndaj krimit kërkon energji të reja. Shkrim në faqen 2. Bashkëpunimi. Meta në Finlandë, të avancoj zbatimi reformës në drejtësi. Shkrim në faqen 4. Kompensimi, ATP, status i çdo prone në Elbasan, Peqin, Librazhd e Gramsh. Kriteret e përzgjedhjes, dalin formulari A1 e A1Z për maturën shtetërore, datat e aplikimit në rrethe. Rregulloria e re. Falje detyrimeve për 140.000 makina, dokumentet që duhen. Si të përfitoni nga amnistia. Hapat. Nis shqyrtimi për komision për superjobat. Fshihen edhe disa nga shkelit e vitit 2016. Komenti sportiv. Kush do hedh dritë në fund tunelin e zi? Në faqen 24. Tjetër opinion. Sinqeritet i frikshëm i qeverisë. Në faqen 25. Eci me gazetën Koha Jon. Letër për batonin. Vizita në Finland. Ilir Meta takon krye parlamentaren Maria Lohela. Nivel i ri marrëdhënieve mes së dy vendeve. Letra për sekretarin e shtetit Tillerson, 6 senator amerikan, të hetohen fondet e USAID, po destabilizojnë Shqipërin për Ramën. Shkrim në faqen 4. Takimi, Rama, dark me Aleksandar Vučić dhe Isa Mustafa në Sarajev, në faqen 6. Opinion, demokracia çadrave, nga Baton Haxhiu. Reagimet, 9 vjet nga tragedia e Gërdecit, Partia Socialiste, ndjes që nuk bëm drejtësi, në faqe 9. Bilanci viti 2016, Raiffeisen Bank International, fitim 463 milion euro,
në faqen 15. Negociata sekrete po SPD. Ermelinda Meksi, kryeministre e qeverisë teknike, në faqen 6. Protesta e Partisë Demokratike, Basha, Rama miliona euro në kompanitë e lobimit, në faqen 7. Ministri i ri, Lu, nëse Xhafa i punon kundër narkotikëve, do të ketë mbështetjen tonë. Shkrim në faqen 8. Raporti, Europol, Shqipëria, burimi kryesor i kanabisit në Europë. Shkrim në faqen 14. Dosier, Konica, patrioti i pazakont, në faqen 18. Bashkia Tiran, Erjon Veliaj, kemi përmirësuar furnizimin me ujë në Tiran. Inaugurohet qendra e parë e shërbimeve On Stop Shop, në faqen 11. Eci me gazetën Balkan. Miratohen pagat e reja për disa kategori buxhetorësh, vendimi i qeverisë, shtesat e detajuara për punojësit e shëndetësisë dhe mjekët ushtarak. Trajtimi me shtesë pagë për policinë e rendit dhe policinë e burgjeve, në faqe 12 dhe 13. Amnistia në kuvend, drafti i faljes së borxheve, vlera 91 miliard lek, përfshihet në procedurat parlamentare nisma e qeverisë. Nëntë vite nga Gërdeci, familjarët e viktimave Ramës, gënjështar, kalove tingun në faqen 2. Droga dhe krimi, 6 senator i shkruajnë sekretarit të shtetit Tillerson në faqen 3. Profesionet e lira, Ministria nuk mund të kontrollojë avokatët, shkrim në faqen 6. Ndryshon ligji për investimet e huaja, rritet siguria juridike e kontratave.
Shërbimi kombëtar i punësimit, vendet e lira të punës në të gjitha qytetet. Procedurat për aplikim, shkrim në faqen 6. Kultur, shkrimtar i madh shqiptar Ismail Kadare, kandidat për çmimin Man Booker në faqen 8. Vendimi i kushtetueses. Taksa e re e trualit mbetet në fuqi. Refuzohet shfuqizimi i taksës së ndikimit në infrastrukturë. Pritet rritje e madhe çmimesh në faqen 17. Vendimet e ish komisioneve, lista e përfituesve nga fondi kompensimit të pronave në faqen 14. Opinione. Nga Ylli Dylgjeri, nota 2 për Baton Haxhiun në faqen 9. Zemrata popullore është përmbajtja ekonomike e protestës nga Kasëm Seferi në faqen 10. Nga Azem Parlaku, Maqedoni, shqiptarët si pjesë e problemit në faqen 10. Eci me gazetën Standard. Alarmi i 6 senatorëve. Soros përdori fondet e SBA për agjendat majtiste, po destabilizon Shqipërinë dhe Maqedoninë. Letër sekretarit të shtetit, senatorët e SBA, Soros infektoi reformën në drejtësi, donte t'i jepte kryeministrit kontroll mbi gjyqësorin. Shqipëria, vend i rrezikuar nga droga dhe krimi. Analiza. Si e ka pushtuar Soros USAID-in, mori miliona dollar grante për fondacionin. Petët e byrekut po hapen. Trinomit Soros e Rama Vlahutin po i dalin të palarat e reformës në publik. Në faqe 2 dhe 3. Debate për SLS-i, Vasili përplaset me Hysin, Ministria s'është kuti postare, Gjafaj kapet me Cakën. Projekt ligji për ministrat e drejtësisë ndez koalicionin, shkrim në faqen 6. Shifrat e drogës, raporti Europol, Shqipëria, burim kryesor i furnizimit me hashash Europës, shkrim në faqen 7.
Letra e 6 senatorve. Basha, Rama përdori rjetin e Soros për propagandë e për të mbrojtur korrupsionin. Shkrim në faqen 4. Me homologun e Finlandës, Meta, me rëndësi avancimi për me zbatimin e reformës kyçe të sistemit të drejtësisë. Shkrim në faqen 5. Nëntë vjetori i tragjedisë, Gërdeci, familjarët e Ramës, gënjeshtar, vettingun ton s'po e kalon dot qeveria. Në faqen 12. Kukës e Malakastër, dhuna në familje, dy djemë tentojnë të vrasin babalarët, në faqe 9. Raporti, skandal me kompaninë e naftës, Bankers Petroleum, miliona dollar taksa të papaguara, në faqet 19. Propozimi, shoqëria civile, kuvendit, të ulet çmimi i naftës, barre rënd për shqiptarët, në faqet 8-9. Tiran, biblioteka kombëtare përfshihet nga flakët e zjarrit, dëmtohen librat e vjetër, në faqen 21. Histori dhe arkiva, fjalimi historik i fanolit para lidhjes së kombeve, si u tall me liderët e kohës. 10 gratë më joshëse të historisë së letërsisë. Do të ecim me gazetën Telegraf. Senatorët, hetoni Sorosin dhe diplomatët e SBA në Tiranë. 6 ligjvënësit në Washington e kërkojnë sekretarit të shtetit Tillerson të kontrolloj implikimin e ambasadës dhe organizatave të mbështetura nga Soros për reformën në drejtësi. Ata akuzohen se kanë favorizuar Ramën për t'i dhënë kontroll të plot mbi sistemin gjyqësor. Shkrim në faqet 4 dhe 5. Badon Haxhiu, kumbari miellit kancerogjen që futet në Shqipëri. Reagojnë mediat kosovare dhe analistët shqiptar. Mos blini miellin serb që shpërndan banda Devolli dhe spiuni i UDB. Erjon Braçe, Badon, je pjesë medias gjobvënse. Sokol Balla, UDB-shi i Serbis, spionoj tek serbët vëllajin Edi Ramës, në faqet 8-9. Wilson dhe mbështetja amerikane. Festa. 15 marsi shënoi 26 vjetorin e rivendosjes së marrëdhënieve Shqipëri-SBA. Shkrim në faqen 3. Raporti Europol. Alarmohen policitë e vendeve europiane. Shqipëria burimi kryesor i kanabisit bimor në Bashkimin Evropian. Shkrim në faqen 3. Rikthimi në identitet. Sot parlamenti do shkarkoj drejtoreshën e AMF pas propozimit të bordit dhe komisionit të ekonomisë. Shkrim në faqen 6. Takimi Lohela Meta. Kreu i kuvendit përfundon vizitën dyditore në Finland.
Në ditën e fundit ai u prit nga homologja Maria Lohela, vetorind e Partisë Socialdemokrate, shkrim në faqen 2. Specialisti Fadil Kepi. Pensioni për gjyqtarët, ish kooperativistët, punojësit shtetror dhe nënat me shumë fëmijë. Përfitimi i pensionit suplementar dhe i pleqërisë për ushtarakët, shkrim në faqet 14 dhe 15. Opinion dhe koment. Armët dhe tradita e shqiptarëve, nga Alfred Mojsiu. Nga Tritan Kalo, Republika e Re e bazuar mbi një retorik të vjetër, në faqen 10. Mozaik dhe aktualitet, raporti i AKBN. Bankers ka mashtruar shtetin për të shmangur 30 milion dollar taksa, shkrim në faqen 3. Benard Zotaj, Baba Fejzo, klerik dhe komandant. Enver Cakaj, luftëtarët e brigadës së 7 sulmuese. Mjekësi, diabeti, nxitës i jashtëm dhe ndërlikimet në organizëm. Trajtimi i cisteve në shtatzani. Eci me shqiptarja.com. Nga Kina në Zambia, si shpenzuan deputetët 640 milion lek. Zbardhet raporti i kuvendit, parashikimi për vitin 2017, do të shpenzojmë 570 milion për dieta e udhëtime, shkrim në faqen 6. Zbardhen vendimet, qeveria rrit pagat shtesë për mjekët, sa do të përfitojnë. Paga minimale në institucione rritet 36% në 30.000 lek në muaj. Policia burgjeve përfiton në rritje pagë 7% për çdo grad në faqe 10 dhe 11. Nëntë vjet nga gërdeci, dushmia. Si unë bush fusha me predha një dit para shpërthimit. Shefki Sefa, minxolli më mori në telefon për shkarkimin e 35 kontinierve me barut dhe 6 kamionove me predha blind shpues në faqe 2 dhe 3. Samiti i Sarajevës, rëzimi tabuve Rama, Vučić e Mustafa darkojnë së bashku. Darka me ftesë të kryeministrit të Bosnjës në prag të samitit për Ballkanin, shkrim në faqen 16. Shënasi Rama për protestën, interesat e erta që përfshihen pas çadrës së Partisë Demokratike, shkrim në faqen 4. Befason kreu i PD-s, Basha sulmon Sorosin pas takimit misterios në vitin 2014. Shkrim në faqen 3. Vargjet për partin. Çfarë mund të bënte më shumë Dritroa Golli? Zbardhen tabelat e plota. Të ardhurat minimale dhe maksimale. Ja me sa lek shtohen pensionet. Përfitimet fillojnë nga 9.800 lek deri tek pensionet mesatare dhe maksimale. Shkrim në faqen 15. Heci me gazetën sot. Ngjela dhe Klosi, Berisha dhe banda e tij fajtor të tragjedisë së Gërdecit. Shumë shpejt do në shkohen nga SBA dëshmitarët kyç u vranë. Në faqet 8 dhe 9.
Idejet beqiri, kriminelët e kërdecit do të paguajnë dënimin e merituar, nuk do të shpëtojnë dot vettingut. Nëntë vjet nga tragedia e kërdecit, familjarët akuzat qeverisë se po mbron autorët, kritika gjysorit për bllokimin e dëmshpërblimeve. E gjithë administrata në testim, zbardhet vendimi i fshehtë i Milena Haritos, kush nuk kalon rrezikon vendin e punës, shkrim në faqen 10. Vendimi, rriten pagat për punojësit e shëndetësisë dhe policët e burgjeve, jashtesat si pas kategorive, në faqen 11. Rama pranon kushtet e Idrizit, ndarje numëruesish mes PDU dhe LSI. Zbardhet skema që do të ndjek KQZ. Shkrim në faqen 2. Meta fiton betejën me Ramën, i merr deputetin që do zëvendësoj prengën, bie plani Partisë Socialiste për sigurimin e 71 votave dhe rriten shpresat e Partisë Demokratike për qeveri teknike. Në faqen 3. Donald Lu mbështet largimin e Samir Tahirit, lufta ndaj krimit kërkon energji të reja. Xhafaj do të ketë mbështetje në SBA, në faqen 4. SBA jep alarmin, paratë e korrupsionit pastrohen në Zvicër, Shqipëria rrezikuar nga ISIS. Rikthehet ankthi në radhët e gjysorit, avokati i popullit merr të gjitha dosjet e kandidatëve të vettingut, ja rruga që do të ndiqet për rihapjen e garës, në faqen 7. Koment dhe analizë nga Elena Qirici. Neuronët e rilindjes urbane. Nga Besi Bektashi, 6 lobues të lobuar nga faktori 15 mars 2008. Do të ecim me gazetën Dita. Kodoshët e historisë, për ata që po kërkojnë të ndalohen filmat e Enverit. Garben Duka, Luftar Paja, Piro Milkani, Ymer Minxhozi. Barbarët e kulturës kombëtare që duan zhbërjen dhe shuarjen e historisë. Shërbyesit mediokër të një politike të ndyrë që duan censurë mbi një pasuri kombëtare. Përse asnjë produkt i ri kulturor nuk ka arritur t'i zëvendësojë këta filma? Në faqen 2 deri në faqen 6. Plotësimi online i formularit A1 dhe A1Z, datat dhe rregullat. Njoftimi mas për gjithë maturantët 2017. Buqet për ditëlindjen e dadës, surpriza. Ngec vettingu, apo merr dosjet e aplikimeve. Vonesa, në faqe 8 dhe 9. Qeveria, vendimi plot për pagat e policëve dhe shpërblimet për mjekët, struktura e re pagave në faqen 10. Rasti Roshi, jap se Nishani nuk po dekreton zgjedhjet e reja për Kavajën. Presidenti në çadër. Në Brendësi, ata që janë në çadër më vran djalin, nga Zamira Durda. Stop prapaskenave me emrin tim, Garmelinda Meksi. Do të kalojmë tek informacionet sportive dhe ndalemi tek gazeta Sport Express. Partizani vazhdon betejën. Transparenca e munguar.
lufta ndaj trukimeve, reforma në drejtësinë sportive, shumë çështje të tjera. Klubi i Kuq vazhdon luftën e nisur prej kohësh me federatën, shkrim në faqet 4 dhe 5. Asamblea ndryshe, klubet zgjohen. Ndryshe nga tradita, Asambleja Vjetore e FSHF-s pati polemika e debat, ndërkohë që Flamurtari është i vetmi klub që përmend ligën. Fjalimi, Debjazi në asamble, me polemika nuk ecet përpara, shkrim në faqen 5. Presidentët, Gjici e Takaj sëri show, titullin e vendosin me batuta, në faqen 6. Superliga Skënderbeu, kampionët në alarm, Salihi rrezikon Kuksin, në faqen 7. Flamurtari, klubi vendos heshtje, shtypi për para Laçit, në faqen 8. Tirana, Josari bën formacionin, duhet zëvëndësuar taku. Vllaznia, Bardulla si ish, tani radhën e Kateuta, në faqen 10. Liga e kampionëve, fëmijët e të mërshëm të Monakos, Leksion City dhe Guardiolës në faqen 16. Europa League, United nën presion, Mourinho në kundur sulm për Pogban. Mercato, surpriza, Di Maria drejt transferimit të Barça, në faqen 20. Eci me Panorama Sport. Debjazi nuk rinovon, Duka, e mbajmë, po na çoj në botror. Trajneri konfirmon, e mbyll me Shqipërinë kur të mbaroj ky edicion. Presidenti i FSHF-s, nuk kemi diskutuar, e lidhim po na konfliktoj, në faqe 2 dhe 3. Asambleja polemikave, Partizani kundër FSHF, asnjë raport për trukimet. Replikon Duka, ankoheni për manipulimet, por ktheheni kokën mbrapa. Starova, një i sëmurë që bën politikë. Taka edhe Gjici, Kunja për duelin e titullit. Zbardhen të gjitha debatet në asamble, janë ndryshimet që kërkuan klubet. Sinani Drizi pohon SMS-t e dyshimta para Kuksit, kujdes, gëzhojën e vjetër. Flamurtari do gjyqtar të huaj në Laç, në faqe 9. Tirana, Halili takon takun, vendimin betet pezull, në faqen 8. Elbasani, regjistrohen anglezët, jasin dajen aksionet, në faqen 11. Champions, Monaco mbyt sitjen, eliminim shokues i Pep, në faqe 12 dhe 13. Statistikat, Juvja e para në Europë, Bonucci, nuk dua Bayernin, në faqen 14. Analiza, Kandreva njëri u kyç, Interi ka gjetur pistonin. Milan, shitja e klubit, Berlusconi presion kinezëve. Liga Europës, United, Mourinho në kundur sulm për Pogban, në faqen 15. Të nderuar shikues, këtu kemi përfunduar. Ju falenderojmë për vëmendjen, bashkë, miru pafshim.